për, po, shqiptarët për busjeshje tuaj e vojnë. Pse ata e kanë më lirë dhe ne më shtrejnë? Sepse kemi 1.320 lek taksa mbi karburantin. Sepse kemi një skem fiskale që grabit qytetarët e këti vendi për ditë. Për ditë. Dhe ne jemi, po e krasoj prap me Maqedoninë dhe me Kosovën. Ne jemi vendi që kemi buxhetin më të madh. Pra një ekonomi më të konsoliduar se ata. Dhe prap, ne i grabisim qytetarët tanë shumë më, dhe i taksojmë shumë më lartë se sa këto dy vende së paku. Kështu që iqini këto koncesione, mirë bëni, po mendoni çik për ato koncesione të tjera që po ashtu vazhdojnë dhe grabisin qytetarët. Tandaj mbyll me kaq me këtë se kam për t'i thënë ca fjalë në fakt atyre fermerëve që dolën protestuan atje, dhe them ca fjalë në emër qeverisë, ti dëgjojnë mirë se këta këtu nuk ja thon dot se janë namus. Po si nuk keni turp ju fermerë që dilni dhe protestoni në rrugë? Thrisni dhe bërtisni, shqetësoni qeverin e i prishni gjakun, a nuk e dini ju që janë ko pushimesh, një avasju, provimet. Po kush ju ka thënë ju të mbilni qep, patate, domate, moll? Po pse more ju mbaruan Serbis, Rusis, këto që të mbilni ju? Qeveria ju tha mbilni ashash, ju prap qep. Qeveria ndërtoi laborator modern droge, ju prap patate. Qeveria ndërton kulla, ju kasole. Qeveria punon me eskavator, me fadroma, me betoniere, ju prap me bele dhe me shatë, me mushka dhe gomerë. Turp të keni, na i nxit faqen dhe na prishët imazhin e vendit. Po pse more, me qepe dhe patate do ta zhvillojmë ekonominë e vendit ne? Në Europë shkohet me makiazh dhe me botox, jo me djersa dhe me balt. Andaj thirrini mendjes, fermer dhe ishti dorë. Ishti dorë nga këto budallaleqe, se ka 12 vjetë qeveria që ju thotë, nuk ka para për bujqësin. Për bujqësin nuk na plasë. Ju prap një avas. Pra ndaj tërhiquni nga kërkesa tuaja. Kjo qeveri ka 12 vjetë që ju thotë, to kërkesa janë pavlerë, ne nuk kemi kohë për bujqësin. Ju prap prodhimet bujqësia. Duam punë, do një punë, po hajdeni more. Hajdeni more punoni në palas, në dhërmi, në imar, të lani dhe të pastroni. Ti shërbeni more qeverisë, se nuk pastrojnë vetë ato vila. Se qeveria ju ka thënë, punë ka, po ju s'doni të punoni, po nuk doni ikni more. Që bëni akoma këtu? Ikni nga sytë këmbët, se nuk kemi nevoj për ju. Se marim sklever nga Bangladeshi, nuk e lëm ne vendi në dorën tuaj. Mbureni se paguani taksa. Po që bëni ju më? Po pse more me ato taksa që paguani ju, me ato roga që merë qeveria nga taksa tuaja? Mbajt, pa mund të vjetë në Dubaj me ato roga. Pa e dini ju që të nusreti një biftek kushton aq sa roga që i jepni ju qeverisë. Prandaj, boll me ankesa. Ka të tjerë more që mendojnë për qeverinë. Ka të tjerë që ja din rëndësinë qeverisë, që e vlerësojnë punën dhe djersën e qeverisë. Ndaj dhe ata do vlerësohen. Jemi në ekonomi tregu, kush paguan, shpërble. Kush jeni ju në fund fare? Sa fermer. Po kush pret për ju? Se qep, se prap me qepe patate, do t'i shpenzojmë para që na jepë Europane? Po jo mëre, do ndërtojmë resorte. Pastaj haruat ju mëre, se thoni që qeveria nuk na jep asgjë, nuk na mbështet. Haruat ju mëre, që njëherë në 2 vjetë sa herë ka zgjedhje, qeveria ju jep nga 100 euro mëre për votë. Ju jep vaj, ju jep oriz, ju jep sheqer, ju jep ndim ekonomike, ju punëson për 3 muaj me punë sezonale, një muaj para zgjedhjeve dhe deri një muaj pas zgjedhjeve.
Prandaj mos bëni më lafe, se zgjedhjet po vinë prap, dhe qeveria prap do t'ju jap. Po nuk e ka fajn qeveria, more, që ju i shpenzoni parat brenda javës, dhe pas ta ngeleni trok. Shpenzojni parat me ekonomi, se nuk janë pak 100 euro. Mos e zgjeni gjithë orizin me një ditë. Kujdes me pagurën e vajit, me Terezi, se dhja moseni. Qeveria për të mirën tuaj mendon. Ju bëni si të doni. Por zgjedhjet po vinë dhe qeveria prap ato që ja u ka dhënë do t'ja u jap. Prandaj mos harroni. Shkoni dhe votoni. Se vetëm kjo qeveri po ja zbardh faqen vendit. Dhe po e kthen si një herë një kohë shkëm graniti në buzë të Adriatikut. Faleminderit.